Parashivisi Maku, këngëtarja e dashur e shqiptarve, iku nga Shqipëria në vitin 1992. Asnjë lajm prej saj, derisa u rikthye, për të marrë pjesë në festivalin e këngës dhe dhënë një koncert në Shqipëri. Ishte viti 1997, koha e gabuar për ta bërë këtë. Në Shqipëri luftohej. Parashivia dha këtë intervistë në Hotel Rogner për gazetaren Rudina Xhunga. Ishte 14 shkurt i vitit 1997. Ndaj edhe pse në Shqipëri kishte luftë, të gjitha pyetjet janë për dashurinë. Intervista nuk u botua për shkak se gazeta Koha Jon u doq më 2 mars të vitit 1997. Ajo u botua e plot vetëm pas rihapjes, më 4 maj të po këti viti. Prej asaj kohe, Parashivisi Maku nuk ka folur më kurrë, askush nuk di çfarë ndodhi me të, përveç se di me siguri që e duam akoma. Në Shqipëri, këtë div të këngës e duan të gjithë. Na thoni një datë që e veçonin nga të tjerat. Dita e të dashuruarve. Në 14 shkurt të vitit 96, Robert, im shoq, më propozoi për martesë. Atë mbrëmje shkurti ai më ftoi në restorantin Jones të Beverly Hills, ku më dhuroi unazën e familjes së tij. Më pas mësova se po në atë restorant ishte martuar dhe Marilyn Monroe. Si u njohët, nuk pata ndonjë romans dashurie, sepse e vetmja dashuri që më ka lindur, më zhvillohet dhe besoi s'do të më vdes kurrë, është muzika. Por s'kam harruar kurrë se në jetën time familja zë një vend të rëndësishëm. Njohja jonë erdhi për shkak të punës së përbashkët. Ai ishte instrumentist, i binte kitarës dhe këndonte në grupin ku e shoqëruar nga 6 muzikantë, unë këndoja. Ndërsa po i jepnim dorën e fundit punës për të përfunduar albumin tim, më pyeti një ditë nëse mund të dilnim bashkë. Përgjigja juaj ishte me njëherë po? Një shqiptare nuk thot me njëherë po, qoftë edhe në Amerikë. Unë kujtoj t'i kem thënë puno me mua, ose dashurohu me mua, ndërsa i mu përgjigj se nuk do t'i pëlqente t'i ndante. Ai është shumë simpatik, dhe unë duke i lënë refuzimet më njan, i shpjegova që më parë duhet të respektonte traditën e vendit tim, pra t'i kërkonte dorën e vajzës, prindërve të mi me anë të një letre. Ajo në fillim si pëlqeu shumë, por duke shkruar një letër të gjatë e të gjatë, nisi ti duke i zbavitës fakti që ju shkruan të dy njerëzve të panjohur, kundrejt të cilëve ndjente detyrim shpirtëror. Prindërit e mi i kthyen përgjigje pas 2 javësh dhe pasi u prezantova në familjen e ti, për të dy nisi një jetë tjetër, një jetë e përbashkët, që na duket sikur do të vazhdon të përjetësisht. Me kohë kam kuptuar se ja vlen të ndash jetën tënde me një njeri të mrekullueshëm si Robert. Robert është i mrekullueshëm pse është i bukur, apo ka të tjera veti dhe karakteristika të padukshme për syrin e një të panjohuri. Është e vështirë të flasësh për burrin tënd, por ajo që më duket kryesorja është ndjeshmëria e tij, ngrohtësia njerëzore me cilën të rrethon, dashuria që të dhuron. Ju e kishit thirrur ngaherë në ëndrat tuaja një njeri si ai? Unë kisha shkruar një listë dikur me 10 veti që duhet i kishte bashkëshorti i ardhshëm. Roberti ka 13. Pra në vitin 92, kur larguat nga Shqipëria, ishit pothuajse e bindur se askush nuk do të mund të qejë idenë për listën tuaj 10 kërkesëshe? Nga Shqipëria i ka zemërthyer prej lidhjes me një njëri, i cili dukej se ecte në rrugë krejt të kundërta nga imja. Kur kuptova se sa do të përpiqesha, rrugët tona s'do e kishin kur një pikë të përbashkët. Sakrifikova dhimbjen time për t'u larguar drejt së panjohurës, por jo me ide krejt të paqarta, se ajo që gjithmonë më ka udhëhequr ka qenë ambicia për të ecur në rrugën e artit. Tani që jeni mirë, ç'kujtoni nga koha kur ishit keq? Unë jam munduar të ruaj nga ajo histori dashurie vetëm të mirat, të bukurat, të cilat i kam bërë pjesë të jetës sime. I jam mirënjohës atij njeriu për çmëdha dhe kam hedhur në harres gjithë vuajtjet dhe dhimbjet. Çfarë bën të pamundur lidhjen tuaj? Mos pasja idealeve të përbashkëta. Ideali juaj ishte muzika, po i ati politika. Unë jam dedikuar e gjitha idealit tim dhe them se nuk do i braktis kurrë, për të zgjidhje.
Personit që s'do t'i përmendni emrin, është pra një aventurë e harruar? Ndjenja për të ishte plotësisht dashuri. Pra, dhe kur zemra thyhet një herë sipas jush, ngjitet sërish, s'ka gjë të pariparueshme? Ka gjëra më të rëndësishme në jetë se dashuria. Si për shembull martesa? Jo pikërisht ajo. Për mua më e rëndësishme ishte riedukimi vetvetes. Nëse ke synim të ecësh para, duhet të mos e harrosh të shkuarën, por të mos guxosh kurrë të kthesh kokën pas. Në të kundërt, rrëzohesh. Ju keni kaluar të gjithë vështirësitë e mundshme dhe tani jeni një zonjë elegante dhe e qetë. Apo pavarësisht nga ndryshimi i mbiemrit, keni ngelur parashqevi si maku? Deri tani un kam mësuar, eksperimentuar, gabuar dhe pësuar. Tani po nis jetën e vërtetë. Tregoni një gabim tuaj sentimental pse ai ndikon dukshëm tek puna, sidomos kur puna është arti. Jam zemërbut dhe duhet ta ken shkelur me mua, kaq. Pa emra? Sigurisht. Pra, sipas jush, thashëthemet e pazakonta kanë krijuar një imazh irreal për ju? Thashëthemet për artistët janë nga më të paimagjinueshmet, por unë mundohem t'i marr për kompliment. Madje të tilla ngacmime për mua dikur ishin bërë pjesë e jetës, aq sa gjatë qëndrimit në Amerikë, ndjeja se po më mungonin. Shkollën 8 vjeçare dhe të mesme në Kavaj, mandej befas e famshme dhe mëtej studente e dramës, një gjahi mirë për thashëthemet. Unë jam vajzë e dy prindërve që, si shumë të tjerë në Shqipëri, nuk kanë pasur mundësi të përfitojnë nga puna e tyre. Kësisoj më është dashur të luftoj si për ëndrat edhe për mundësit ekonomike. Jam munduar sidomos të ndimoj me sa mundem familjen time. Babai dhe nëna ime janë dashuria dhe mbështetja shpirtërore më e madhe që kam pasur nga herë. Atyre ju dedikoj jetën dhe ëndrat e mia. Ata ishin artistë të lindur dhe kultivuan e lejuan të kunë ndjenjën artistike, me gjithë thashëthemet dhe ngacmimet e zakonshme që më rrethonin e që asnjë princ dëshiron t'i dëgjoj për të bijen e vet. Unë nuk kam bërë asnjëherë me ta artisten, por fëmijën e përulur, vajzën që lan, pastron shtëpin, që zdel kur ata nuk duan, që para se të futet në shtëpi nga shfaqja, fshin trukun që ata sidurojnë dot, që ju kërkon kohë, pa kohë për martesë, duke ju premtuar se padyshim, një ditë do t'i gëzoj sicila do vajzë prindërit e vet, me martesën e aq pritur. A ju ka kërkuar nëna juaj të martoheshit me ndonjë djalë të mirë në Kavaj? Si jo, madje më kishte zgjedhur një djalë simpatik, nga familje e mirë, që sipas saj ishte ideali. Mendoni se do të vazhdoni të këndoni tani po të ishit martuar me djalin nga Kavaja? Mendoj se do të kishte nisur edhe ai të këndonte duet me mua. Nëna juaj s'është penduar që ju la kohën të cilën kërkonit? Prindrit e mi janë të kënaqur nga zgjedhja ime. Madje një mbrëmje, nëna më hapi dy valixhe ku ishin ruajtur ato që kishte bler me rrogën e ruajtur në vite për pajën time. U lumturova dhe i premtova se do t'i merrja të gjitha në Amerikë. Kur blinte ato, duke kursyer nga ushqimi i përditshëm, me siguri ajo ka ndërruar për të bijën një burr si ai që un kam tani. Ndaja me lumtur që e bëra të lumtur. Roberti është shqiptaro-amerikan, prej 100 prezash amerikan. Çfarë i treguat nënës suaj për Robert kur e sollët në Shqipëri? I thash se ne jemi të dy heronj, pse prej ditës që jemi njohur bashk, nuk jemi ndar asnjë moment, dhe kjo jo vetëm që nuk na lodh, por na lidh më shumë. Bashkpunojmë, bisedojmë, argëtohemi dhe nuk e kuptojmë si i kemi bërë kur nuk njiheshim. Ju duket e pamundur ekzistenca e të tretit, fëmijës? Fëmia është i mirëpritur, po, erdhi. Por për ne të dy do që e mirë të mendonim ende për të ardhmen ton profesionale, para se ai të na trokas në jetën e përbashkët. Robert është laureuar në ekonomi, është një instrumentist i shkëlqyer, por e ka lënë në pritje karrierën e tij duke mu dedikuar mua, pse ka shumë besim tek talenti dhe dëshira ime për të ecur. Ne porsa kemi përfunduar një album, Fluturoi brenda tempullit tim, ku këngët janë shkruar dhe kompozuar 80% nga unë dhe 20% nga ai. Ju në Shqipëri vetëm keni kënduar. Tani, si keni mundur dhe të kompozoni? Më parë unë kam provuar. Në Amerikë kam studiuar dhe punuar, duke mundur së fundi të kompozoj. Sidoqoftë, jo krejtësisht vetëm. Krah më ka dhënë sidomos kënga popullore shqiptare që e kam kënduar për aq shumë kohë në Shqipëri. Dhe në Amerikë fillimisht?
Po, në Amerikë moftoi një familje librane e cila më lidhi një kontratë pune në restorantin e saj në New York. Vetëm se nuk këndova ato këngët e trishtuara popullore që linin shije të keqe, por shfrytëzova fillimisht repertorin tim të muzikës popullore dhe asaj të lehtë. Ndjenjat që përcillet tek shqiptarët në Amerikë, fitimi fillestar, nisi të më pëlqente, por pa harruar që sapo kisha hyrë dhe duhej të vazhdoja. U njoha me Antoni Athanas, i cili është heroi i ëndrrës sime. Ai kishte arritur majat e suksesit dhe përderisa Amerika atia kishte dhënë këtë mundësi, pse të mos ma jepte dhe mua. Ndaj i kërkova një mendim të sinqertë dhe ai së pari më këshilloi hapin e parë, të mësoja gjuhën. Mandej më prezantoi me Stan Dragotin, të cilit i thash se nuk kërkoja prej tij të më bënte artiste, por si thot fjala e vjetër amerikane, fati është të njihesh me njerëzit e duhur në kohën e duhur. Për mua njeriu i duhur ishte ai. Koha më ngelej ta përcaktoja. Për një vit jetova e vetme në New York, ku fillova një kurs intensiv gjuhe të shoqëruar nga njohja e muzikës amerikane. Si e siguronit financimin e kurseve? Duke punuar, pa dyshim, shumë dhe duke dëshiruar shumë të arri. Në Amerikë, mjafton të duash dhe të dish të kërkosh atë që do. Është i vetmi vend, ndoshta ku cili do qofsh, s'ka ëndër që s'të bëhet realitet. Veç martesës suaj, jeta juaj sentimentale në Amerikë ka qenë e bardhë, e zbrazët, ka qenë e mbushur me eksperienca të ndryshme, por jo të rëndësishme. Dashuria e vetme që më mbante ka qenë afrimi tek ëndra që sa më shumë i afrohesh, aq më shumë të largohet. Un kam temperament, di të kërcej, të josh, të vishem, mësohem shpejt me të ren, por të gjitha di t'i tregoj me mas, e aty ku duhet. I përkas një vendi konservator si Shqipëria, një familje ku nëna rrinte në radhë për ushqimin ton. Ndaj s'ka si të mos e njohë ndjenjën e masës. Si tentua të mandej Hollywoodin? Një profesor i imi, pasi nisa të këndoj anglisht në restorantet amerikane, më këshilloi: "Simaku, provo Hollywoodin. Konkurenca duhet parë në sy që të përballet dhe konkurenca e artit është Hollywoodi." Takova sërish zotin Dragoti që u habit nga anglishtja ime e përmirësuar dhe më ndihmoi duke më prezantuar me njerëz që dikur për mua ishin copëza të ëndrrës, e cila në saj të dashamirësisë së njerëzve që kisha rrotull dhe këmbgulljes sime po bëhej realitet. Ka aq shumë amerikan që këndojnë, pse një shqiptare duhet të fitojë lojën në tokën e tyre? Sepse ata janë të gjithë njësoj, unë jam ndryshe, muzika ime, të kënduarit tim, folklori i vendit tim, shpirti im, ambicia ime, është ndryshe, është shqiptare, një originalitet nga herë e kudo mirëpritet. Ju jeni e mirëpritur në Amerikë? Kam 4 vjetë që jetoj atje. Pas kaq kohësh, munda të arri në pragun e ëndrrës amerikane për të qenë dikush. Tani për mua dera është e hapur. Puna është në do fute me këmbën e majt apo atë të djathtë. Dhe ndërsa gjendeni në prag të ëndrrës, befas ju e lini më njan për të kthyer të shkuarës, Shqipërisë. Shqipëria është vendi të cilit i përkas unë dhe gjithë çdo mund të realizoj në jetë. Më është dukur këto kohë se isha gati profesionalisht të nisja koncertet në Europë dhe si piknisje do të ishte vendi im. Situata përkohësisht nuk më duket e përshtatshme, pasi punët zduken se po shkojnë mbar, por mendoj që vështirësitë si në jetën e një njeriu dhe të një kombi janë pjesë e rimëkëmbjes. Unë nuk munda të jap këtu koncerte, por kjo s'do të thotë se s'do të kthehem sërish. Im shoq, që është njëkohësisht dhe menaxheri im, po lidhet me disa firma të huaja që do të na mundsojnë shfaqjet në disa vende të Europës. Dhe unë mendoj se kënga popullore shqiptare e përpunuar, e moderuar, kënduar prej meje jo vetëm do të pëlqehet, por edhe do të uartrokitet në skenat e Europës që e kanë njohur dikur këtë këngë nga zarfi i paharrueshëm i Vaçezeles dhe duhet të vazhdojnë ta njohin e ta dallojnë nga muzika e popujve të tjerë. Se vërtet kënga jon është ndryshe, është e bukur, është e mrekullueshme. Ajo është vetë fati dhe çelësi i suksesit për kë provon ta paraqes në skenat e huaja dhe të pretendoj duartrokitje, lule dhe sukses. Unë kam investuar shumë për të ardhmen time, kam harxhuar gjithë që kam fituar për edukimin tim profesional e atë njerëzor. Tani kam gjithë mundësit jo vetëm për të paraqitur shkëlqyeshëm vetë vetën, por dhe vendin tim, folklorin ton të jashtëzakonshëm. Besoni dhe ato që thoni, apo si që treguat në skenën e festivalit, ju pëlqen ekzibicioni? Në festival nuk bëra ekzibicion.
por thjesht u kënaqa kur im shoq mu afruaj më puthi, ndërsa këndoja për herë të parë bashkë me të, në një sken, ku nga herë kisha qënë e vetme. Besoj se nuk është i menqur ai që tregon përralla, por ai që bën përrallën e vetë realitet.